Epoka e rilindjes kombëtare shqiptare zhfill me jetën dhe mendimin e patriotit Naum Vekil Haxhi, i cili lindi në fshatin Vidhkuq të Korçës në vitin 1717. Vetëm pak vite mas lindjes Naumit, familje tiju detyrua të emigronte në një nga principatat autonome të Rumanisë, por edhe pse i rritur larga dheut, Naum Vekil Haxhi, si dikur Gjergj Kastrioti, nuk e harroi kombin, të cilit ndjente se i përkiste. Në vitin 1838, shteti Rumun kreu një regjistrim të popullsisë. Si pas mendësisë së kohës, shqiptarët e besimit ortodoksu regjistruan si të komësisë greke dhe ata musliman si të asaj turke. Por Naumi këmbulli dhe i detyroi autoritetet rumune të regjistronin si të komësisë shqiptare, duke u bëri pari qytetar me komësi shqiptare në mbar botën. Pra, rilindja jonë kombëtare zëfill me një jo të vendosur, me një akt të prerë mohimi, unë nuk jam as grek dhe as turk, feja nuk mund të përcaktoj komësin time. Akt mohimi që do të pasohej nga pohimi, unë jam shqiptar. Pohim ky që do të trondiste si një tërmet të gjitha planet e fshërta, që diplomacia shteteve europiane do të thurte për zhbërjen e kombit shqiptar në shekuj që pasuan. Beteja juridike e Naum Vekil Haxhit për të ligjëruar të drejtë në njohjes së kombësisë shqiptare nga shteti Rumun do të paraprihej dhe pasohej nga përpjekje e tij për shkrimin e një betareje të gjuhës shqipe, botimin e kësaj betareje dhe njohjen zyrtare të gjuhës shqipe nga autoritetet e shtetit turk dhe ato të kishë ortodokse. Nga një lutje për ndihmë drejtuar një nipit të tij, tregtar ky përmendur për pasurinë e madhe i zotronte, Naumi do të merrte këtë përgjigje. Ç'ish ky kom shqiptar që më flet ti morxhaj? As edhe një libër i vetëm historie nuk shkruan për historinë e tij. Nuk ka pasur kurrë ndonjë shtet të quajtur Shqipëri. Të këshilloj pra të mos humbasësh më parët dhe kohën me marrëzira të këtilla. Nipi Naum Vekil Haxhit kishte drejt. Asnjë libër historie nuk fliste për një kom të quajtur shqiptar. Asnjë shtet në histori nuk ishte mbajtur emrin e këtij kombi. Por megjithë këtë, Naumi, ashtu si shumë bashkombas tij, etër të rilindjes sonë kombëtare, në mënyrë krejtësisht të palogjikshme për mendësinë e kohës që jetonin, ndjente se i përkiste këtij kombi, ndjente se ishte shqiptar dhe jo grek, serb, bullgar, rumun apo italian. Përse vallë? Çfarë na bën të ndihemi pjesë e një kombi? Pyetje kjo që na shpihet drejt tjerave akoma. Edhe të pyetje tunduese, çfarë është kombi? Cilat janë arsyet që përcaktojnë krijimin e bijetes në një kombi? Ndërkohë që shqiptarët të frymzuar nga idetë e rilindjes kombëtare filluan të luftonin me penë dhe me pushkë, që të fitonin drejtën për të pohuar përpara mbar botës emrin e kombit tyre. Në vitin 1882, shkrimtari dhe filozofi Ernest Renan do të përpiqej të jepte një përgjigje misterit të madh që mbulon të arsyet e lindjes dhe ekzistencës së kombeve. Mister ky që aqë shumë kishte torturuar mendjet e historianve dhe filozofve për gjatë shekujve. Në kërkim të kësaj përgjigje e kaq të nduese, për edhe të rrezikshme, për një kohë kur mendohej se për të bërë apo zhbërë një komb, mjaftonin firmat e diplomatëve të fuqive të mëdha evropianëve. Renan qëmtoi me kujdes të gjitha teoritë që politologët, filozofët dhe historianët kishin ngritur në kohë për misterin e quajtur kombë. Teori që fatkeqësisht, akoma edhe në ditë të sotshme mund t'i dëgjoni të propagandohen si të vërteta absolute, në faqet e librave, madje edhe ato të shkollave, gazetave apo prej juve përpëlitëse të opinionistëve tanë. Si pas më të famshmes ndër këto teori, e lindja mbijetesa dhe madhësia një kombi lidhej dhe varej ngushtësisht me ekzistencën historike të një shteti dhe shtrirje së kufive ti. Renan pranon se ishte plotësisht e vërtet që krimi disa kombeve evropiane, si për shembull ai francez, e kishin zanafillën në territoret e pushtuara nga shtetet krijuara prej dinastish mbretërore mesjetare. Pushtime së parit pranuara nga popullsitë nënshtruara, e mpas të harruara si tilla nga masat e popullit. Krimi dhe ekzistenca e kombit francez ngjante se dëshmonte vërtetësinë e kësaj teorie. Por në që mënyrë shteti i dinastisë mbretërore franke të Merovingëve, që udhëhoqi pushtimin e Francës gjeografike mbas rënies perandorisë romake, arriti të shndërrojë në një komb të vetëm një popullsi aq të ndryshme nga periardhja etnike dhe kulturore, siç ishte ajo e provincës romake të Galisë. Përgjigja e Renan është cinike sa dhe reale. Harresa dhe falsifikimi historisë
janë mjetet kryesore që përdor politika shtetërore për krimin e një kombi të ri. Kjo është edhe arsyeja që studimi dhe hulumtimi historisë bëhen armiku më i madh i politikës shtetërore, që kërkon të krijojë një kombi të ri. Hulumtimi historisë sjell në dritë dhunën e kryer gjatë bashkimeve detyruara të popullsive nga politika shtetërore, madje edhe në rastet kur pasojat e kësaj politike kanë qenë pozitive. Bashkimi i shkruar gjithmonë në mënyrë të dhunshme. Bashkimi Francës Veriore me atë jugore ishte rezultati një masakre që vazhdoi për më shumë se një shekull. Por shumë kombe në marrë botën, ashtu si edhe kombi shqiptar, ndryshe nga i francez, ndiheshin tillë, edhe pse nuk kishin pasur asnjëherë në historinë e tyre një shtet që t'i kishte bashkuar dhunshëm brenda kufive të tij. Si ishte e mundur? Cila ishte arsyeja apo shkaku i mistershëm që i kishte bërë këto bashkësi individësh të ndiheshin pjesë të një kombi, të ndryshëm nga kombësit e tjera? Mos ndoshta kjo arsye ishte ajo që politologët europian të shekujve 19 dhe 20 e quanin faktori racë? Është e vërtet që raca ruan akoma kuptimin e saj në zoologji, por nga ana tjetër, duke njohur se prej miliona vitesh njeriu është ndarë nga bota e kafshëve, ideja e studimit të ndikimit të saj në zhvillimin e shoqërisë njerëzore është krejtësisht absurde dhe palogjikshme. Shumë kombe, si për shembull gjermanët apo italianët, u krijuan nga bashkimi racave dhe popujve të ndryshëm, por kjo nuk i ka penguar as pak të ndihen një kombë vete. Mos ndoshta arsyeja e krimit dhe mbijetes një kombi ishte gjuha e përbashkët, as pak do të kundërshtonte prerë Renan. Anglia dhe Shtetet e Bashkuara, edhe pse flisnin të njëjtën gjuhë, nuk ishin një kombi vetëm dhe e njëjta provë. Vlente edhe për kombet e Amerikës Jugore, që edhe pse flisnin spanjisht, nuk ishin e nuk ndiheshin pjesë e kombit spanjoll. Mos ndoshta arsyeja e krimit kombit ishte feja? Jo, do të mohonte i vendosur Renan. Në disa prej kombeve europiane praktikoheshin dy apo më shumë besime fetare, por ky fakt nuk ishte bërë shkak që këto kombe të shpërbëheshin. Atëherë, çfarë përcaktonte krijimin dhe mbijetes në një kombi? Ernest Renan do të jepte këtë përgjigje pyetjes kahershme. Kombi është një gjendje shpirtërore dhe si i tillë ka një zanafill shpirtëror. Dy ndjesi që nuk mund të ndahen nga njëra tjetra i japin jetë zanafillës shpirtërore. E para lidhet me ekzistencën e një thesari kujtimesh që mbartin së bashku në kujtesë një grup individësh, kurse e dyta lidhet me vullnetin që shpreh ky grup individësh për ta ruajtur këtë thesar kujtimesh dhe dëshirës për t'ia lënë trashëgim pasardhësve. Edhe kombi, ashtu si individi, është pjellë një të shkuare të gjatë të mundimshme, gjatë së cilës për mbijetesën e tij janë kryer shumë sakrifica e përkushtime. Ishte publikimi autorit Bujarkule, të cilit ju referova, e ju mos e harroni historinë e parvetan, traditën shekullore. Faleminderit.